Artisti me fam botërore Ashot Kaçatorian vjen në Shqipëri për të vënë në skenë një koncert bamirësie për të ardhur në ndihmë fëmijëve me probleme. Pianisti vlerësuar me një sër çmimesh në skenat botërore, shprehet se erdhi në Shqipëri pasi i pëlqen që të kontribuojë për çështje të tilla shoqërore. Mario he told me it's for the children who needs help and it's a benefit concert. No? Jam këtu pasi kur më ftuan më thanë se ky koncert ka si synim që të mbledhë të ardhurat për fëmijët me probleme dhe mua më pëlqen që të ndihmoj për këto shtresa shoqërore. Kam dhënë koncerte bamirësie në disa vende të botës. Pasi e vlerësojnë ndihmën ndaj shtresave në nevojë. Torian do të shoqërohet në skenë edhe prej violoncellistit Mario Guralumi, i cili bën apel që të mbahen sa më shumë koncerte bamirësie. Ka një sforco për të bërë këto koncerte, nuk është se janë shumë shpeshta, duhet të ishin më të shpeshta, për arsye se sensibilizimi për fëmijët me probleme, për njerëzit me probleme duhet të jetë më i lartë, më i madh. Drejtori Caritas Albania, Albert Nikola dhe njëkohësisht organizatori këti koncerti, është presë se fondet e mbledhura do t'u vinë ndihmë rreth 100 fëmijëve të qendrave të kujdesit të veçantë në Fushë-Kruj dhe Lezhë. Rreth 100 fëmijë janë fëmijë që janë në dy qendra, pra në qendrën për personat aftësisht kufizuar në Fushë-Kruj dhe në qendrën në Lezhë, të cilët asistohen gjatë gjithë ditës dhe këta bëhen terapi me këta fëmijë sepse kanë probleme mendore, disa prej tyre kanë edhe probleme fizike, aty ushqehen, aty pajisen edhe me lojra, me mjete të tjera. Koncerti Tingu i Shpresës do të mbahet sot në orën 19 në sallën e Universitetit të Arteve në Tiranë.